Ne kemi punuar bashk, nuk duhet të kisha arritur këtu. Me këtë fjalë dhe me lot në sy, Rushdi Tasuni, 63 vjeçari që vrau gruan e tij para pak ditëve në Durrës, është shfaqur i penduar përpara gjykatës. Togat e zeza në Durrës vendosën ndaj tij masën arrest me burg. Rushdi Tasuni, më 26 shkurt, masakroi me lev hekuri bashkëshorten e tij, Hajdie Tasuni. Ai tha policisë se gjithçka ndodhi pas konfliktit që nisi në mëngjes mes tyre për disa borxhe, por në drek situata u acarua dhe ai e goditi me levën e hekurit duke e lënë të vdekur në vend. 58 vjeçaria u masakrua nga bashkëshorti i saj në dyqanin që kishin në pronësi në Durrës. Mësohet se autori kishte një lidhje jashtëmartesore dhe ishte futur në borxhe të mëdha.